Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një video tjetër këtu te kanali jem. Unë jam Elda edhe sot do të kena një video të re për juve. Siç shifet jam në makinë, kam fillu vlogun në makinë sepse sot lasha dhe Medisin. Edhe sot është një ditë e gjatë, kam shumë shumë punë me kry. Edhe po, do t'i kry edhe ju do të vini me mu. Si fillim herë më duhet me shku me nxjerr një dy certifikata linje të vajzave. Edhe Po, atëherë kam me shku një dyqan, me ble disa gjana për torta, se kam me ba tort. Pra një shi i madh, deshta sot me shku la dhe makinën, por është e pamujtur. Futena punës, shpejt e shpejt po hup kohë, edhe po, shifna ma vonë. Jam edhe vetëm, kunata është në punë, mami është në formacion, edhe po, unë jam shpi vetëm. Nuk ka problem. Deshta me pi kafe. S'e di, po s'e besoj që po pi kafe. Ta shohim që po bojmë. Ika njerëz edhe të shkoj të kryj punë se ishtu si ja kam nisë unë asi punë s'kam me e kry. Ika njerëz edhe shifena më vonë. Unë përkova dhe kryva punë një punë, mora disa ata certifikatat, edhe tash më duhet me shku me fotokopi, por problemi është se certifikatat nuk mund t'i nisi sot unë, për arsye se nuk kam marrë letrat kryesore që më duhen për me kry atë punë, edhe për me shku te Tedi, si deshta me shku, nuk e di rrugën fikse, nuk kam GPS, se telefoni jem nuk punon, ja po ish quhet frëngjisht, quhet carte mère, s'e di si i thojnë në shqip, ama është ajo karta kryesore që lidh GPS-in, Bluetoothin e tana. Po, po shkoj fotokopia një që më duhet edhe shkoj në shtëpi se s'kam ç'a bëj më. Mu sjell kot. Mami ja punës. S'ka gja se te Tedi shkoj edhe nesër, edhe pse e kam Medisin, s'ka problem, kurse këtë më nalunen disa vajza i tash, edhe më thanën, a mundesh me na blej një, janë këta të ngrohtë elektrike, puf i thojet, edhe tha, i kena lek, tha, veç a mundesh tha me na e blej ti, tha, nga që jena nën mosh. O, zoti ma, njerëz, t'ju them drejtën, më erdhi shumë keq me ju ble, se nuk e di pse më vuna vedin shumë pozit, e menova shumë, nuk jam as pak kurrë. Edhe nuk ju bleva i rrajta, i thash, më fali, thash, pa unë jam 17, edhe nuk mund ta bleja sonë. O, zoti ma. Më vjen keq, por s'di a kam bo mirë, kam bo gabim. Njerëz, kam shku dje edhe kam porosit telefonin e ri, 17 Pro Maxin, edhe më tha jo, për dy javë mundet me ardhë, edhe tashti më erdhi një email, edhe më duket ka ardhë telefoni. Jam shumë e gëzume faktikisht, sepse unë kam 13-ën, nuk e kam problem faktikisht që kam 13-ën, e kam tash 3 vjet, edhe e kisha majt prap, por ma ban probleme, edhe nuk u shtyhet ma, edhe unë nuk kam dasht me ndru telefon. Edhe sa bëjmë tha, ndroje tha i tash për i tash tha telefonin, se ma vonë tha, kur të dush ti me ndru, tha që s'ta po të ban ma, nuk shtyhet ma faktikisht, sepse më ka fillu edhe numri më shkputet. Numri nuk ka ma valë në rrugë, a din në ditët e sotshme, telefoni është ba një mjet kryesor, një mjet jetese, mund ta thojmë thojza. Sepse ti gjithçka ki me ba me telefon, ki me thirr me telefon, ki me çu gjana me telefon, ki adresat me telefon. A din, është e pamujtun që ti mos me përdor telefonin për ditshmëri. Edhe mu më erdhi një email, nuk jam i sigurt nëse është një emaili, por ama i shkrita Sabahit se kam numrin e Sabahit, i shkrita Sabahit edhe nëse më thot Sabahi po është, kam me shku e marr, jam shumë e lumtur njerëz. Të ngjyra që unë e dosha, faktikisht, por s'prish punë, nuk ka gjë. Unë e dosha portokalle, por nuk kishte portokalle, edhe kam marrë bluhen. S'ka gjë. Ti, jam shumë e lumtur njerëz. Faktikisht nuk e kam pas hiç në plan me ble telefon, ama ka tash një muaj e sa që ma ban atë problemin e numrit, më shkputet, ka raste nuk më vjen zilja, është shumë keq, domethënë. Përshëndetje, jena disa ditë mrapa. A dini njerëz sa herë unë e nezi kamerën dhe kam Medisin në shtëpi, e nini kështu sepse do me dalë në kamerë. Nuk qanë ta në kohën, thjesht do me dalë në kamerë edhe qanë. Dhe hani tash ta bijën me e nxjerr në kamerë, ka me pushu, pa atëherë ka me mnejti to, se bloj sa dikur. Edhe, tash ti, nuk kam filmu prej atë momenti kur i thashë më erdhi telefoni, sepse shkova e mora atëherë, që të kos. Kur erdha në shtëpi, t'ju them të drejtën, kapi pak dhimbje barkut e kështu nuk isha fort terezi, edhe veç u mora me telefon, me ndrimin e gjonave e kështu. Edhe Sabahi prej punet, edhe Sabahi ishte i smur me stomak, edhe ishte i këputun komplet. Sabahi i këputun komplet, mane më këputi edhe mu. Atëherë ne nesme Sabahi ishte keq prap, atëherë unë isha pak mirë, nuk isha shumë shqetësime, isha pak si e lodhën, por normale. Dark, më ka kap një dhimbje barkut, Sabahi nejti pushim atë ditë, se ishte pa terezi, nejti në shpi, shku me ndejtë te doktori, e kshi gjanash. Më ka kap edhe mu një dhimbje stomakut, një dhimbje shpinet, kam vjell, kam pas tmerr, tmerr, tmerr dhimbje. Edhe atëherë të shtunë nadje, kina ken, të shtunë një veç nadje, po tanë ditën, kina ken të këputun, kina ken shumë keq, të dy. E, kurse sot është e hane, edhe pranaj 3 ditë ose 4, se di se i vjen 3 ditë nuk kam filmu më duket, edhe tash i ka ardhë e hanja, sot Medisi është pushim, se te kopshti kanë ditë pedagogjike, s'di gja që thoshin, edhe Po, tashti, më duhet me i ba punë të shpis pak, edhe më duhet se s'ban me dal, sepse kam me shku me ble disa gjana, se kam me ba torte për ditëlindjen e nipit Sabahit. Telefonin e mora, edhe t'ju tregoj, e kam marrë ngjyrën bluhe, edhe pse në fillim nuk deshta me e marrë ngjyrën bluhe, por nuk kishte ngjyrë tjetër, edhe s'ka problem, thash, gjysa të keqe s'ta marr. Kthef kam i vu, nuk i kam problem shumë. Edhe ishte shumë e vështirë me e gjetë, nuk e keni idenë që kam hek për me e gjetë. Gjenjen e telefonit tem të vjetër. A jeni gati? Dhe thonë gjenja ka kanë katastrofike. ka kanë shumë keq. Këtu mirë boll para, nuk ka shumë ka të gricna. Gjana normale, po ka të gricna. Unë kam ardhë në shpi tash, edhe është ra shi një. Medisi ka fjetë makinë, edhe Po rri edhe pak, bela shiu po punon, po shan se po punon, edhe Medisi çohet. Nice puna. Hi njerëz, në u njita nel si përfunim, pushej shiu, s'pushej, po u çu Medisi, edhe t'ju tregoj se ça bleva shpejt e shpejt. Nuk kam ble nej gja t'madhe, por s'ka gja t'ju tregoj. Kam ble këto dyja për me i vu në flok, unë edhe Blojsa me ba foto, edhe Medisi me Blojsën e kështu. Kam ble erë për tesha, Këtu s'kam ma gjo. Kam ble këta qeskat për tort, kam e bo tort biles sante edhe nesër. Kam ble këtë çante për më dhuratat nipin e Sabahit, edhe kam edhe topin te, por kjo nuk është kenë bash dhurata, ka pas edhe një dhurat tjetër që është dasht për mu nis, me jo dhanë, por ama problemi është se Unë e porosita atë, por Amazoni ma vonoj, s'ka problem. Po, kaq ishin blerjet e mia me thonë drejtën, s'kom ble nej gja tjetër, edhe një erë për shpi edhe kaq. Edhe këtu jena me me i dukti. A e vogla jeme ti. Pashim! Tashti po shkoj të laj edhe në të dhe. Pashim! Unë erdha në shpi, masi mora dhe Blojsën, edhe e forta është që shkova në supermarket, Edhe mu desht mu kthy edhe një herë në shpi, se kisha harru portafolin në shpi. Mu njëtë në të marrë portafolin, vrap me shku edhe një herë dyqan me marrë gjanat, atëherë me shku me gjetë parking te Blojsa, parkova atëherë, edhe mora Blojsën, tashti jena në shpi, ma në fund. Po filloj e bëj edhe diçka për darkë, nuk e di se ça po bëj ekzaktësisht, ju them drejtën. Nuk po ju tregoj ça bleva në supermarket, se disa rraqe kështu bleva. Por nuk me bë subscribe sepse do të vinë vlogmasi edhe një muaj na ndan prej vlogmasit, edhe faktikisht jam shumë e lumtur, kështu do të shihni Taman taman Hildën e vërtet. Këtë vlogmas kam vendos me tregu taman krejt krejt Hildën e vërtet. Mirëmëngjesi nga një ditë tjetër, t'ju them të drejtën, me këtë vlog jam ba pak sa lamsh, se do ditë kam filmu, do ditë nuk kam filmu, se kam kanë smur. Por gjithsesi, kjo do t'jetë dita e fundit e këtij vlogut. Kjo është e sigurt se atëherë do të me fillu përgatitje për vlogmas. Edhe, tashti, unë sa i çova vajzat në shkollë, erdha në shpi, është super, super ftoft sot, sot është veç një grad ma ka tregu sot makina, edhe ka kanë akull, mezi e kam shkry kur kam çu vajzat shkollë. Edhe, tashti, tash sa hina mren, Kështu si e kam dhomën rrëmujë e gjonat rrëmujë, por ama si fillim, kam e pi kafe, e atëherë kam i bo tana punt, edhe dhjetë e sa kam një takim, po e kam prej shpi shyqyr, atëherë kam i dalë, kam misdita po dalë, pak para misditës, se edhe kam një takim misdit, por kara dë, por edhe du me shku deri te të përdorunat, se du me pa, mos kanë qitë naj gjo për fmi, naj body, naj bluzë kështu që mune me i përdor, edhe mos kanë qitë edhe naj gjo për mu, naj gjo të bukur e kështu, kështu si du me dalë. Po me e pi kafen me batanien që ka lanë Bluesa dhe Hërpshin që ka lanë Mendisi. Nuk e di a jam e vetmja që e bëj këtë gjë, ama unë si që vajzat, kur nuk dal zakonisht me pi kafe, vi në shpi, pi kafen, avash avash, edhe nuk preku as edhe një punë me dorë pa e pi kafen. Se di që ka shumë njerëz që nuk pin kafe deri që t'i kryjnë tanë punë, t'jenë shpia pastra. Unë nuk mundem ashtu, nuk kam fuqi. Unë jam e punër ta kësaj gjasë. Tash po bëj diçka me hangër edhe pse më rrini ta flok ishte gjithmonë. Po bëj diçka me hangër edhe faktikisht jam në fazën ku jam tu hangër për me shtu pesh. Ditë nuk e di se qa të baj. Kam çdo ditë që s'di, s'kam ide në qa të ha, qa të baj. Kështu se për ditë shpiko diçka. Vë bukën e thekon edhe po skuqi pak salam, domate, kastraveca, tjas, besoj që shtoj peshk bo. Njerëz, unë hangra buk edhe u bana gati, pra se më u ba gati kam nejtë një orë sot fol me njerëz në telefon me tezë, edhe i kapa flokë sot se i kisha edhe po la edhe u ba kohë faktikisht s'i kam kap. E, nuk jam ly shumë, vuna veç pak concealer vetullat edhe sytë, edhe pse më duken shumë puqat, por nuk kam qa baj njerëz se thjesht du mi la, nuk du mi u ba kurgja. Është keq pak sa kështu, por nuk ka gja. Edhe thash edhe pak po dalu, ora është 12:10, kam hala kohë, du të më vu disa va se dal shumë keq. Ai këtë raft hap, nuk e di qa puna jeme, s'po di çfarë vazhë të vej, atë të vej këto. Shumë. Po të vej këta thjesht të mitë. Këta thjeshtit po vej. Do të me bli do vathë tjerë. Ti kemi palë vathë. Të vej këta. Shumë ma bukur. Një ditë më do të më shku me hek edhe vetullat, por tash nuk e di se kur kam me ik me hek vetullat. Do të me ik një ditë, se kur e të këtë qysh të pa e shaf. Edhe, po, s'di hiq. Tash të njerëz, ika dhe shifen e ma vonë. Mesditë ti tash që kam dalun, sa është ora është veç një sahati, edhe mezi kam gjetë parking, jam edhe kutë sa është ftoft. Edhe si që që të thënë mezi, mezi kam gjetë parking, por që që parkova, parkova afër takimit ku e kam, por pak larg të dyqanit, po që e se mrita. Ardha prapë shpi, edhe piku prapë tash e marrë vajzat, i harrova të isha në makinë, faktikisht për me ju tregu, edhe Do të shku me marrë dhe i herë vajzat. Se më drejtën, përtoj. Jo se përtoj me shku me marrë vajzat, por përtoj kur shkoj e vi shto. Por qa me bo, duhet. I ka njerë se, së se jam vunë kështu, se ora është 4 e 10, pa mo sa gjej parking, përtoj. Ka kap kujti për flokëve, sa të vinë shpi me i zgjidh, me i la, me ju ba naj mas. Në ardhë në fundin e kësaj videos, edhe fundin e kësaj ditës, faktikisht, se ora është 12 e natë, 12 e gjysë mundësisht. Kena nejtë më sa bajnë, kena pa një film, një film Blind Date, kishte dalë 2015-ën. Ishte film plus 18, me vrasje, kaq ishte edhe dita jeme, sot, për sot. Edhe mos harroni me bë like edhe subscribe, edhe follow në Instagram, edhe bashkë të shifni në të video tjetër, edhe kam e fillu edhe vlogmasi shumë shpejt. Me shumë mundësi, jo, edhe një video para vlogmasit, besoj kam e pas, atëherë kam e ka vlogmas. Ta shoh këto. Po, po jo gjithsesi bëni subscribe që me e pa kur i bjen kjo datë. Po, shifni në të video tjetër.